Vini, nga gjithë çfarë po diskutohet të paktën në këtë nivel, për dosjen e Jirgis Çyrbes, por mbas edhe për dosjen e Metës, me që ne kemi pak më shumë informacion, sepse ajo ka rjedhur. Profesionalisht, prokuroria, qoftë speciale apo një prokurori në një format të zakonshëm, mund t'i mbylli hetimet me kaq, vetëm me kaq përgjegjësi, kur gjithçka që është formësuar si akt kriminal apo i palishëm në rastet e të dyve, mbi cilat janë ngritur akuza, mund të përfshijë më mbrapa edhe një zinxhir tjetër fish me emra të tjerë. Në rastin e A janë këto dosje që mund të shkojnë më tej? Në rastin e ish deputetit është komunikuar akuza, personi është marrë i pandehur. Kurse në rastin e zotit Meta, zoti Meta është ende në hetim, nuk është komunikuar akuza. Pra ka dy cilësi të ndryshme këtu procedurale. Tani problemi me unë jam i prirur më shumë të flas për dosje që janë bërë publike se sa për këto që janë bërë publike. Se këto që janë bërë publike dihen, ka një javë, për më fal, fal, ka një javë janë zauruar çështja Meta Kryemalli është zauruar. Cila nuk është bërë publike. Jo, jo. Çfarë ka sot dosje? Ti po flet për Toyota Yaris. Po pra, kjo dosje, kjo dosje që po flasim, okay, e Durrësit dhe ajo e Korikut, e Toyota Yaris, se këto janë çështjet që interesojnë publikut, që mbahet në errësirë publiku, se këto që janë dritë dielli këto i dim. Qartë. Ato po hetohen, do të qartësohet pozita gjithë secilit atyre, dhe nuk janë vetëm ata që kanë dalë, po janë edhe të tjerë. Gazetarët i nxjerrin të gjitha këto, çka ka dosja Meta Kryemalli, se janë edhe të tjerë aty, që janë edhe të majtë, sot janë të majtë ata, janë me Partinë Socialiste, i nxjerrin të gjithë. Pra të shpërfaqet të gjitha ngjyrat e Ylberit, jo vetëm disa. Kjo është ky është interesi publik dhe unë për këtë jam profesionist dhe jam i pahançëm që t'ia themi të gjithë tablon, kush ka përgjegjësi dhe kush nuk ka. E dyta, tek dosja e ish deputetit ka diçka. E para, sekreti i mor ka të bëjë me atë që u përmend dhe këtu, me marrjen e një informacioni që është sekret, me anë të cilit ti mbron eksponent të bandave që mos i ka policia në operacionet caktuara. Minimalisht 7 të tilla sot bëjmë. Atëre, këtë sekret këtë sekret, shtat do konspirime. Këtë sekret operacional dhe sekret shtetëror, se sekret shtetëror është i klasifikuar, e kanë titullar shumë të lartë policisë shtetit. Minimalisht është drejtori i qarkut Durrës dhe drejtori i përgjithshëm, drejtori i forcës operacionale, këta janë. Dhe sigurisht që ka një prokuror. Megjithëse edhe Durrës. Më fal, dhe ka një prokuror i cili mbikëqyr të gjithë këtë, që s'mendoj që është nga prokurori kjo histori. Sepse më shumë politika ka qenë afiluar të 34 vite me policinë se sa me organet e drejtësisë. Me ato i merë këto, çështjet operative, të shpëtojmë këto, të heqim atë, prandaj i kanë kaq qefta drejtorët e qarqeve. Edhe s'paku këtë ka pas probleme, ka deklaruar deri më sot, ti emërojmë këta që duam ne etj etj, sepse me këta mbyllim punë. S'është nevoja të shkosh drejtori i përgjithshëm. Me drejtori qarku mbyll punë. Dhe duhet të parë, vetëm zoti Gjyrba ka përgjegjësinë këtë histori? Po. Ai që nxori sekretin ku është? Pse s'delej? Po. Se ky është problemi, do qartësuar pozita gjithë secili. Ne këtë ja kërkojmë spakut. Dhe prit, a ka politikanë të tjerë që janë të përfshirë? Se s'është vetëm këtë çyrë. Se në një zonë aq të vështirë, ti nuk mbjeton dot vetëm. E ke të pamundur. A janë këto hetime që mund mbarojnë aty apo proceduralisht jo, ato mua, mund të vazhdojnë dhe ne mund mos ta dimë? Ato hetime sapo shkuan në nivele tjera. Ato hetime sapo kanë nisur. Ato sapo kanë nisur. Të flas si profesionist, ato sapo kanë nisur, sepse ato akuza që janë nuk janë vetëm për zotin Çyrbje. Jo. Nuk mund të jenë dot. Si bën dot ato? Çyrbja mund jetë pra fundit, nuk i konsum. Pa, pa. Shiko, nëse i ka bër, si prezumohet i pafajshëm. Patjetër. Nuk i konsumon dot vetëm. I konsumon me 25-ën në bashkëpunim. Ku janë tjerët që kanë bashkëpunuar? Ku janë? Se duhet të ketë disa të tjerë që fshihen tani dhe kanë frikë do ndali emri, s'do ndali emri. Proceduralisht është fillimi i hetimit, nuk është fundi. Është fillimi, është fillimi i hetimit. Dhe e dyta, keq kuptohet të publiku, sa bëhet arrestimi një personi, po ka mbaruar. Jo, logjikisht në një procedurë penale normale, masa e sigurimit nxirret pasi ti ke krijuar bindjen dhe dyshimet e arsyeshme nëpërmjet indicieve dhe provave që ke marr, pastaj kryen arrestimin që mos prish provat ky personi dhe mos kryej vepër tjetër penale, por ndërkohë hetimi vazhdon mbas edhe më intensitet se ç'kishte qenë më parë. Dhe e dyta, çështja e Pentitos. Tani, kjo historia nuk e beson që mund të ndodh? Nuk e besoj që mund të ndodh. Pra, kjo historia me politikanët tanë që bëhen Pentito është totalisht e pamundur. E kemi parë gjatë gjithë tyre viteve. Nuk kemi ardhur në ditën kur institucionet janë më të fuqishme se sa ata që i mbështesin mos flasin. Ku ne të kemi garanci të plota që çfarë do flas ky do të jetë e vërtetë, se ka dhe kjo, do të jetë shterus ai për ta marrë këtë status. Dhe nga ana tjetër çfarë rrezikon ky njeri dhe nga kush? Se këto janë tre elementët që ky s'flet. Jo vetëm ky, por njerëzit kanë vajtur me dëshirë në burg
dhe kanë mbyllur gojën që ditën e parë dhe s'kan folur për gjëra që mbase edhe nuk i kanë bërë. Duhet të thënë dhe kjo, ose kanë pasur një përgjegjësi dytësore, se kanë pasur kryesore. Dhe tani flasin në një gjë në për seanca gjysore, jo po s'jam mund, po është dikush, dhe asnjëherë nuk kanë guximin të thonë. Presione, kështu si kjo gjë thotë Leona mund të kenë bërë, do flas, mos më lëshon po në fund, as kush. Dhe vetëm kaq ka vajtur. Ti e ke narrativin. Dhe vetëm kaq ka vajtur. Ka palajmëruar disa herë. Dhe vetëm kaq ka vajtur. Madje ne i kemi dhe narrativin dhe nuk shkojnë shumë larg. Rin në një territor të kontrolluar, jo të pakontrolluar. Se të pakontrolluar rrezikojnë shumë. Dhe është krijuar tashmë mentaliteti edhe institucional dhe publik që me këta e kemi të pamundur, nuk i thyejmë dot. Por vetëm kaq që nga kjo? Po edhe Italia kështu e kishte në 70-të, 80-të. Që thoshte se këta nuk flasin. Jo vetëm për këta mafias, familjeve mafioze, por edhe për politikanët. Pastaj kur filluan të flisnin, pse? Sepse u forcua, sepse ata e kuptuan që shteti e kishte seriozisht. Nuk e kishte për disa të njerëzve dhe disa të nënës. Kjo do të bërë dhe në Shqipëri, dhe është reforme madhe kjo, të rritësh besimin jo të publikut. Ky është hapi i radhës për të ngritur standardin. Po pra, të pandehurit. Ky do të jetë besimi më i madh që duhet punuar shumë.